Tregtarët ambulant në tregun industrial të qytetit të Durrësit shprehen të pakënaqur me masat e ndërmarra nga qeveria. Ata nuk duan të kthehen në biznese të vogla, pasi ne nuk mund të mbulojmë detyrimet e rritura disa herë me të ardhurat që nxjerrin. Tregtarët shprehen të gatshëm për të shkuar drejt protestave nëse problemi i tyre nuk gjen zgjidhje. Sipas tyre, kthimi nga ambulant në biznes të vogël i penalizon rënda ata duke i çuar drejt rrugës së sigurt të falimentit. Që të kthehemi në biznes të vogël, ne nuk plotësojmë asnjë kriter këtu për biznes të vogël. Ndaç për orarin, ndaç për sipërfaqen, ndaç për ndriçim që s'kemi, ndaç për punëtor. Ne nuk kemi asnjë nga këto kondita që të quhemi biznes i vogël. Ne këtu jemi thjesht vend punësum. Me një orar 3-4 orësh. Erë punojmë, erë s'punojmë, rrim 2 ditë, 3 ditë pa bërë sefta i themi ne. Kështu që nuk plotësojmë asnjë nga këto kritere për të quajtur biznes i vogël. Do dilni edhe ju në protestë siç kanë bërë qytetet e tjera si Shkodra, Kavaja? Tani, në qoftë se shteti do të na vërë litarin fyt, na kërkoj atë që ne nuk kena mundësi ta paguajmë, normalisht do të dalim protestë sepse kur s'kemi çfarë të japim, normalisht e vetmja gjë është protesta. Nuk kemi biznes i vogël, jemi ambulant. Dhe në marrëveshjen që kemi bërë dje dhe kemi folur edhe me kryetarin e bashkisë, me drejtorin e taksave, ne jemi biznes ambulant që nuk regjistrohemi në QKR, por regjistrohemi vetëm në sistemin e bashkisë. Kështu që neve, duke qenë ambulant, nuk na përket të bëjmë as me kasë fiskale, as të trajtohemi sipas detyrimeve që ka biznesi i vogël. Ne do të regjistrohemi të gjithë, do formalizohemi të gjithë, po gjithmonë në treg ambulant, në biznes ambulant. Kaj. A do dilni ju në protestë siç kanë bërë edhe qytetet e tjera? Neve jemi në marrëveshje tash në bisedim me kryetarin e bashkisë, bile nesër kemi një mbledhje të përgjithshme me gjithë tregut, ku do të ketë pjesëmarrje edhe kryetari i bashkisë aty, edhe do t'i trajtojmë problemet që kemi. Për ecurinë e mëtejshme pasaj, në qoftë se nuk do qëndrojnë të që jemi ambulant, atëherë do hidhemi në protesta njësoj si rrethet e tjera. Ne jemi treg ambulant, edhe do të rrim gjithmonë treg ambulant. Nuk kemi mundësi as për kasë fiskale, as për tatime, as për e gjë fare. Do dilni edhe ju në protestë siç kanë bërë qytetet e tjera? Nesër kemi lënë takim me kryetarin e bashkisë, edhe do të sqarojmë problemet tona që kemi si treg ambulant, edhe pastaj do mbështesim gjithë qytetet e tjera në gjithë Shqipërinë. Nëse problemi juaj nuk merr zgjidhje atëherë, do shkoni në protestë apo jo? Demonstrata. Nesër problemi jon nuk zgjidhet, ne do bojkotojmë tregun fare, do dalim para bashkisë, do bëjmë protestë. Do pranoni të bëheni biznes i vogël të pajiseni me kasë fiskale? Po ne nuk i mbulojmë dot shpenzimet që kemi me tregtar ambulant, jo biznes i vogël që ne jemi të mbyllur, të mbaruar me tregtar ambulant. Jemi falimentuar. Ja, kanë ato të tin taksat, duan lloj detyrimi ose gjëra që ne si përballojmë dot. Nëse do vazhdojë kështu ne do mbyllim fare aktivitetin. Do mbyllim aktivitetin. Se ne i përballojmë dot taksat. Të gjendur çdo ditë në ndrysninë e tatimeve, ata janë të detyruar mos i hapin këto qepena. Tregtarët kanë theksuar se ditën e nesërme ata do të gjenden para bashkisë për të protestuar kundër masave drastike. Nëse ata nuk marrin zgjidhjen që kërkojnë, lëvizja e tyre do të përshkallëzohet. Tregu industrial mbetet forma e vetme e punësimit për qindra e qindra familje dhe falimenti i tyre vetëm sa do të theksoj edhe më tepër gjendjen e vështirë ekonomike ku janë.